Operacioni koduar implikacione vënë pranga dy shtetas vëllezër që prodhonin dhe shitnin kanabis, si dhe posedonin armë zjarri. U sekuestruan 2 armë zjarri, municion luftarak, lëndë narkotike, qindra fara dhe fidan kanabisi. Si rezultat i angazhimit maksimal të shërbimeve të policisë Fier dhe i punës së pandërprerë të inteligjencës policore për shtetas të cilët prodhonin dhe shisnin lëndë narkotike, kanabis sativa, si dhe posedonin armë zjarri, specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar implikacione. Gjatë operacionit, shërbimet e forcës së posaçme operacionale të DVP Fier kapën dhe vunë pranga shtetasit KSH 47 vjeç dhe ESH 26 vjeç, banues të fshatin Ngjeqar. Shtetasi ESH sapo ka konstatuar shërbimet e policisë ka tentuar të largohet me vrap, por është kapur menjëherë nga ndërhyrja e shpejtë e shërbimeve të policisë. Gjatë kontrollit fizik, shtetasit ESH ju gjetën doza kanabisi, të cilat i shiste në fshatin ku banonte. Nga kontrollet e kryera në banesën e këtyre shtetasve, në fshatin Ngjeqar, u gjetën dhe u sekuestrua në cilësinë e provës materiale 2 armë zjarri automatik, 3 krahra, 1 thik, doza kanabisi, 200 fara kanabisi dhe 179 fidan kanabisi të mbjellë në kubik. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier për veprimet të mëtejshme.